со заеднички проект на Министерството за животна на средина и Обштина Боговиње вчера е пуштена во потреба водоводна мрежа за село Пирок, Обштина Боговиње. Projektot qinel 5,8 milioni denari, od koji 3,3 milioni se obezbedi një dopšti na Bogovinje, a 2,5 milioni denari od Ministerstvo do za život sredina. Sot, vendbanimi i pirok, do të furnizot me 7 uj plus 20 litra në sekund, që be, besoj që është të zjedh një problem me dekadat, se cilët nuk është të zjedh dhe tani përfundimisht vendbanimi i pirok do të furnizot me uj për pije. Kjo është një shembo se të kruqë, që të mund të funksionoja kërë që pështetit që ndërorë, bashkëpunomi në, në lokal, kemi Uh, mendimin të mirë në qitetarve, ku regulohen projektet se ujselës edhe projekte tjera. Kjo se në ka qeni bashkëpunim, mirë, dhe sëmë se në kohën e ashme do të bashkëpunim në projekte tjera. Si pak bez vodët zë pijenje vë opshti në bogovenje se ushte se sela të kamenjane i palqishte, që i zhiteli polnat voda od raz në izvorili pak kupuvat. Gjema ili veli deka ima projekt i za ovje sela i se obezbedeni sredstva. Kam janë të një faze të ndërimit ka kalu, do operatori është zgjedhe, fillojnë punimet, kurse për vendbanimin palqisht, Мијетет ја ти сигуруара, пјесен штез до та сигурој вет комуна ме мијетете е комунес. Врз основа на анализите од Центарот за јавно здрави во Тетово, околу 68% од селата на руралните обштини од Тетовскиот регион немаат чиста вода за пијење.